Opinioni ditës në Radio Ngjallja. Përshëndetje dëgjues të radios në Ngjallja, jeni në valet me frekuencë 88.5 MHz. Në rubrikën e sotme të opinionit të ditës do të flasim për Jezu Krishtin si burim i jetës. Gjatë aktivitetit të mbajtur në datën 26 mars në manastirin e Hirshëm të Shëmvlashit, tema kryesore e referimit ishte Jezu Krishti, burimi i jetës, referuar nga pedagogu e akademisë teologjike Ngjallja e Krishtit Zotër Dimitër Qosja, të cilët ju të dashurmin që do të mundësin të ndiqnit edhe në emisionet që ne transmetojmë në Radion Ngjallja. Ndaj edhe sot, në këtë rubrik të opinionit të ditës, kemi menduar të sjellim në vëmendje pikërisht këtë temë që është referuar dhe Zoti Qosja. Çfarë do të thotë Jezu Krishti në jetën tonë? Çfarë është jeta në vetvete? Për këto pyetje, me një rëndësi të madhe, do t'i trajtojmë pikërisht në këtë rubrikë të ditës së sotme. Ju kujtoj të nderuar dëgjues se Radio Ngjallja mund ta dëgjoni edhe online duke klikuar radiongjallja.org ose të bëheni pjesë e faqes tonë në Facebook, ku do të mësoni edhe rreth programeve tona, gjithashtu mund të dëgjoni edhe opinionin e ditës të hedhur në YouTube. Atëherë, çfarë do të thotë Jezu Krishti në jetën tonë? Vetë fjala Krisht ose Emanuel, Mesia e premtuar për shpëtimin e njerëzimit nga flakat e ferrit, do të thotë Perëndia me ne. Njerëzimi e provoi që në krijim çfarë do të thotë kur është Perëndia krah dhe kur të braktis. Krishti në jetën tonë lidhet ngushtë me misterin e pagëzimit, sepse nëpërmjet pagëzimit ne bashkohemi me Krishtin, duke mohuar të keqen. Përmes pagëzimit Perëndia na birson si bijë dhe bija të tij. Prandaj, gjatë misterit të pagëzimit, psalim vargun nga letra e Shën Pavli dërguar Galatianëve në shërbesën e pagëzimit, sa u pagëzuat më Krishtin u veshët. Pra, nëpërmjet pagëzimit, në jetën tonë ne jetojmë me Krishtin. Gjatë referimit, Zoti Qosja u ndal në kuptimin e jetës, çfarë është jeta në vetvete, a ka një përkufizim të jetës? Si pas referimit të ti dhe si pas referimit teologjik, jeta nuk mund të përkufizohet, por jeta mund të jetohet dhe ta përshkruash atë. Njëriu nuk është vetëm mish dhe nuk mund ta dimensionojmë vetëm në karakterin materialist, por njëriu është edhe frym. Sepse Perëndia e krijoi njëriu si pas shëmbulltyrës së vet dhe këtë gjë ne e shohim që në zanafil në krijimin e botës. Pastaj Perëndia tha, ta bëjmë njeriun sipas shëmbulltyrës sonë dhe në ngjasim me ne dhe të ushtroj sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zojt e qellit, mbi kafshët e mbi gjithë tokën. Bibla përshkruan jetën se si lindi, kur Perëndia krijoi gjithçka që na rrethon. Çdo frym njerëzore ka një burim dhe ky burim është vetë Perëndia. Tek Zanafila, kapitulli 2, vargu 7, na thuhet, atëherë Zoti Perëndi formoi njeriu nga pluhri i tokës, i fryu në vrimat e hundës një frymë jete dhe njeriu u bë një qenie e gjallë. Të njëjtën gjë kemi tek Ezekieli, kapitulli 37, vargu 5 deri në 9. Kështu ju thot Zoti, Zoti këtyre kockave, ja un po fus te ju frymën dhe ju do të rijetoni. Do të vëmbi ju mishin, do t'ju mbuloj me lëkur, dhe do të shtijet e ju frymën, dhe të jetoni, atëherë do të pranoni që unë jam Zoti. Profetizova ashtu si më ishte urdhëruar, ndërsa profetizoja, pati një zhurmë, dhe ja një trënditje, pastaj, kockat ju afruan njëra tjetrës. Ndërsa po shikoja, ja ku rritën mbi ta dejet dhe mishi, që lëkura i mbuloi, por fryma nuk ishte tek ato. Atëhera i më tha, profetizoj frymën, profetizo birë njeriu dhe thuaj frymës, kështu thot Zoti, Zoti, frymë, e janë nga të katër errat dhe fryj mbi këta të vrarë që të jetojnë. Perëndia i ka dhënë njeriut disa cilësi, lirinë, arsyetimin, dashurin. Të mos harrojmë, jemi krijuar sipas shëmbulltyrës së Perëndis dhe jemi ikona të Perëndis.
sipas besimit të krishter, virtyti më i madh është dashuria. Dashuria është përmbushja e ligjit të Perëndis, sepse Perëndia vet është dashuri. Le ta duam njëri tjetrin, sepse dashuria është nga Perëndia dhe kushdo që do ka lindur nga Perëndia dhe njeh Perëndin. Ai që nuk ka dashuri nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Në këtë është shfaqur dashuria e Perëndis ndaj nesh, se Perëndia dërgoi birin e tij të vetëm lindurin në botë që ne të rrojmë nëpërmjet tij. Në këtë është dashuria, jo se ne kemi dashur Perëndin, por që ai na ka dashur ne dhe dërgoi birin e tij për shlyerjen e mëkateve tona. Në qoftë se Perëndia na ka dashur në këtë mënyrë, edhe ne duhet ta duam njëri tjetrin. Askush se ka parë ndonjëherë Perëndin, po ta duam njëri tjetrin. Perëndia qëndron në ne dhe dashuria e tij është e përsosur në ne. Nga kjo, ne njohim se qëndrojmë në të dhe ai në ne, sepse ai na ka dhënë nga fryma e tij. Dhe ne pam dhe dëshmojmë se Ati e dërgoi birin për të qenë shpëtimtari i botës. Ai që rrëfen se Isu është biri i Perëndis, Perëndia qëndron në të dhe ai në Perëndin. Dhe ne njohëm dhe besuam dashurinë që Perëndia ka për ne. Perëndia është dashuri, dhe ai që qëndron në dashuri, qëndron në Perëndin dhe Perëndia në të. Në këtë dashuria u përsos në ne që të kemi guxim në ditën e gjykimit, sepse sikurse është ai, po kështu jemi edhe ne në këtë botë. Në dashuri nuk ka frikë. Madje dashuria e përsosur e nxjerr jashtë frikën, sepse frika ka të bëjë me ndëshkimin, dhe ai që ka frikë nuk është i përsosur në dashuri. Ne duam atë, sepse ai na deshi i pari. Në këto fjalë të frymëzuara të apostullit Joanit, shihet se kungimi i njeriu me Perëndin e tërë jeta e tij shpirtërore shprehet në dashurinë. Atje ku nuk ka dashuri, Perëndia mungon dhe nuk ka jetë shpirtërore. Atje ku është dashuria, është Perëndia dhe çdo drejtësi. Dashuria e njeriu të ka origjinën në Perëndin. Dashuria e Perëndis vjen gjithmonë e para. Njerëzit duhet ta duan Perëndin dhe njëri tjetrin, sepse Perëndia veti ka dashur i pari. Dashuria e Perëndis tregohet në krijimin dhe shpëtimin e botës në Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë. Të gjitha gjërat ishin bërë nga ne, dhe për Isu Krishtin, fjalën e Perëndis dhe birin dashurisë së tij. Kur bota u bë e mëkatshme dhe e vdekur, Perëndia e deshi aq botën sa dha birin e tij të vetëm lindur, jo për të gjykuar botën, por për ta shpëtuar atë. Por Perëndia tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq me ne. Por kur u shfaq mirësia e Perëndis, shpëtimtarit ton dhe dashuria e tij për njerëzit, ai na shpëtoi jo me anë të veprave të drejta që ne bëm, por sipas mëshirës së tij, me anë të larjes së rilindjes dhe ripërtëritjes së frymës së shenjtë, të cilën e derdhi me mbushëllim mbi ne, me anë të Isu Krishtit, shpëtimtarit ton, që ne, të shfaqësuar me anë të hirit të tij, të bëhemi trashëgimtar të jetës së përjetshme sipas shpresës që kemi. Dashuria e Perëndis për njeriu dhe botën e tij në Krishtin është dhënë në Shpirtin e Shenjtë. Kjo dashuri është e para dhe më e madhja fryt i Shpirtit të Shenjtë, sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së Shenjtë që na është dhënë. Pra të dashur miq, siç e dëgjuat, në këtë përcaktim, pra në cilësitë që Perëndia i ka dhënë njeriu, siç është liria, arsyetimi dhe dashuria, unë ndala tek pjesa e fundit, tek dashuria si virtyti më i madh sipas besimit të krishterë, sepse pa dashuri ne nuk mund ta duam Perëndin. Nëse ne brenda zemrave tona nuk do të kemi dashurinë, ne nuk mund të duam dot njëri tjetrin. E aq më tepër Perëndin, që siç e thash pak më parë, Perëndia nuk është parë nga ne, por ne e duam në shpirtin ton. Liria e njeriu është një tjetër aspekt i cili lë shumë për të diskutuar, për vetë faktin sepse çdo njeri mendon se është i lirë në gjërat dhe veprimet që ai kërkon të bëjë, por duhet të ndjekë porositë e Zotit Isu Krisht. Arsyetimi, një tjetër virtyt dhe cilësi që Perëndia i ka dhënë njeriu,
e bën të mundur që të logjikoj në veprimet që ai bën, pra qofshin këto veprime të mira apo të këqija, të ndaj të mirën nga e keqja, sepse vetëm nëpërmjet arsyetimit njeriu mund të arritë të bëjë këto gjëra. Edhe pse logjika e njeriut nuk mund të kapërcej kufijt e besimit, nuk mund të kapërcej misteret që janë krijuar në kish. Ndaj të nderuar dëgjues të Radios Ngjallja, ky material vjen edhe si një mesazh për të rinjt, në fakt, duke qenë se referimi i Zotit Dhimitër Qosja me referatin e tij Jezu Krishti Burimi i Jetës, por gjithashtu edhe referimi tjetër i pedagogut Zotit Thomas Çomëni, Jezu Krishti Buka e Jetës, janë të dyja referime të cilët i kushtohet të rinjve edhe në kuadër të aktiviteteve që u zhvilluan javën e kaluar. Ndaj vjen si një mesazh për të rinjt të cilët sot jetojnë në një botë të materializuar pa besimin në Zot, jo për të përgjithësuar të gjithë të rinjt. Ndaj të rinjt ja vlen të kenë një marrëdhënie personale dhe të qëndrueshme me krijuesin e tyre, të gjenden gjithmonë pranë Perëndisë dhe të njohin qëllimet që ka Perëndia në jetën e tyre, të njohin dhuratat dhe funksionin e tyre në personin e Krishtit, të njohin shpirtërisht dhe personalisht vëllezrit e tyre në Krishtin. Vetëm në këtë mënyrë mund të drejtohemi me një qëllim të qartë në botë dhe të dëshmojmë dhe të përçojmë dritën e pashuar të Jezu Krishtit, pra duke banuar fillimisht brenda nesh. Ndaj të nderuar dëgjues, vetë kryepeshkopi Anastas në referimet e tij një vëmendje të veçantë kushton dhe të rinjve, të cilët përveç se janë e ardhmja e një vendi, por janë edhe e tashmja e një vendi. Dhe nëse nuk rriten dhe mësojnë në të tashmen, nuk kanë se si të zhvillohen në mënyrën më të mirë në të ardhmen. Ndaj të gjithë së bashku, duhet të drejtohemi me një qëllim të qartë në botë dhe të dëshmojmë dhe të përçojmë dritën e pashuar të Jezu Krishtit. Të dashur miq, ky ishte materiali që kishim përgatitur për ju për ditën e sotme në rubrikën Opinioni i ditës. Bashkë do të takohemi sërish javën tjetër në rubrikën e Opinionit të ditës me një tjetër temë dhe me një të ftuar në studio. Bashkë, mirë dëgjofshim. Dëgjuat Opinioni i ditës në Radio Ngjallja.